Bereqeti dega në Prizren gjatë ditës së nesme për nder të festës së Fitër Bajramit dhe të bashkëpëndarë në embëlsirave dhe lëngjeve për familjet në nevojë. Andaj, ata të cilët kanë nevojë, mund të vinë në Shoqatën Bereqeti, tu në afër xhamisë imam e Banife në Prizren dhe të furnizohen për vetë dhe familjet e tyre me embëlsira dhe lëngje për festën e Fitër Bajramit. Në emër të Shoqatës Bereqeti dhe stafit, uroj festën e Fitër Bajramit për të gjithë ju.